Shikues të nderuar, selam aleikum. Po takohemi tani për të realizuar emisionin e fundjavës Kolazh Javor. Në vazhdim do t'i sjellim përmbledhjet nga të gjitha emisionet që i kemi realizuar gjatë javës. Besimtari mund të bëjë shumë vepra të mira, e disa prej tyre janë më të dashura për Allahun. Madje ai kishte dërguar pejgamberët për t'i përgëzuar njerëzit me ndonjë lajm të mirë. Futja e gëzimit në zemrat e besimtarve ishte tema e radhës që shtjelluam me Hoxhën Agim Bekiri në emisionin e së martës mbrëma vepra të dashura. Çka i porositi për jamësat? Fjallën e parë që i porositi shokët e ti tua për cilnin atje banorve që të cilët ishin idhujtar në thënë qifut dhe të krishterë. Kjo ishte struktura e popullësisë sipas besimit në Jemen. Tha pejgamberi, beshira wala tunfira. Beshira wala tunfira. Shkoni dhe përgëzoni ata njerëz, jepju një lajme të mira, që do të thonë se ti kur t'i japsh dikujt një lajm të mirë, do të thonë fut gëzimin dhe lumturinë në zemrën e tij. E disponon njerin. Tha pejgamberi, shkoni dhe jepju një lajme të mira atyre. Dhe mos i përzini ata me frikë, me mbjelljen e frikës ose me ndonjë veprim tjetër. Por adhurimi në fenë islame ka kuptimin më të gjerë çdo vepër të cilën Allahu e do. Ndërsa për futjen e gëzimit në zemrën e besimtarit është për veprë jo vetëm që e do Allah, po është për veprave më të dashura. Vetë fakti që Allahu e do një vepër, kjo është adhurim. Pra disa adhurimi, definicioni më i plot që është thënë për adhurimin, se ka disa definicione që janë dhënë nga dietarët e fesë islame se kur mund ta dimë në një vepër, se çemë thon adhurim. Adhurimi është një vepër të cilën nëse e bën ti, afrohesh te Zoti, merr shpërblime, apo? Për definicioni adhurimit është çdo vepër apo fjalë, qoftë e hapur apo e fshehët. Të cilën e do Allahu është adhurim. Thonë, kjo është definicioni që e ka thonë Shekhu Lësami në temje, është definicioni më gjithë përfshirës. Pra dhe ato që e mendojmë ne, edhe sinceritetja dhe dashuria ndaj Allahu, ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe mbështetja ndaj shpresa, këtë këto kuptime që janë të mshefta, janë vepra të zemrës faktikisht, ose siç i quhen ndryshe në psikologji ndjenja të njerëzit. Ta. Kret këto nëse se ka prej tyre që janë të mira, të cilat i do Allahu, këto janë adhurime, dhe ka prej tyre të cilat janë të këqija, dhe ato janë mëkate. Mos bëhemi prej tyre për shkak që mezi dëgjon një fjalë për dikujt dhe shkon e përhap atje, pastaj i ke badam. Do me janë dëgjuar hallën dikujt me dhënë një fjalë të mirë, dikujt për shkak si ka thonë pejgamberi me ia largu urin, dikujt mja largu borxhin, po që se ke mundsi. Dikujt më ndihmu për shkak u martu. Dikujt për këshilluarit, dikush ka shumë nevoj për këshill. Sigurisht. Dikush nuk ka asgjë, nuk i mungon, vetëm i mungon një udhëzim dhe një këshill prej teje nëse dita bësh ato. Dikush ka mundësi ndonjë shërbim tjetër. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Shikon, edhe kjo ndërlidhet me ato që e tham në rëndësinë e raporteve tona me të tjerët për me shpëtu ditën e kiametit. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, të shkoj me vllajin tim për mi akry një nevoj. Është më e dashur për mua se të qëndroj në xhamin time një muaj i itikaf. I itikaf do të thonë qëndrim 24 orë në xhami. Një muaj me qëndrimin e itikaf në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Muhamedi sa më thotë është më e dashur me mua të shkoj me vllahun tim të akry një nevoj. Një prej virtyteve që e duan të gjithë, por jo të gjithë edhe posedojnë, është modestia. Modestia të bën të ndjehesh komod me secilin. Më i miri prej të gjithëve në këtë drejtim ishte Muhamedi alayhi salam. Për këtë temë u fol në emisionin Në shtëpinë e profetit. Po ashtu i dërguari i Allahut ishte shembull edhe gjatë të këshilluarit, por për këtë temë u fol në një tjetër emision. Për këshillën e të dërguarit alayhi salam kanë folur Vegim Rashiti dhe Hoxha Nes Goga në emisionin Pedagogjia e të dërguarit alayhi salam. Ebu Bekri, radiallahu anhu, ku shumë për njërzve përgënjështruan natën i straset mirajit, duke i thënë profetit Muhammed sallallahu alayhi salam, s'ka mundësi që të ustosh bërda një nate, ustimin që e bënin për një muaj nga Meka në Kudz. Lusim Allahun Azza wa Jalla që ta rikthej xhamin Aksa, e ta pastroj atë, e ta bëj atë që të jetë në duart e muslimanëve.
të udhtosh për një natë të kthehesh. Ato që e bonin për një muaj për shkuar, një muaj për të kthyer. Nuk e besonin. E pyetën Ebu Bekrin dhe i than, shoku yt pretendon që brenda një nate ka shkuar, është kthyer. Pra, i thonin shoku yt për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i thotë ai ka thënë këtë gjë? Po. Thotë nëse ai ka thënë ka shkuar dhe është kthyer, sa nuk gënjen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo vetë shokëve vetë që u bën të vizitat. Dhe ne dim hadithet e shumta që shkonte ke filani apo ke filani. Po shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një djalosh i vogël prej hebrejve, i smur. E merr vesh thot nga fëmijët e vegjël që ishte moshatari Enes ibn Malikut e Merad, thot ku është? Nuk është. Ngrihet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shkon troket ke dera aty hebreut, i cili ishte prej komshive të tij. Troket thot hyn brenda dhe i ulet ke koka. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pra nuk kishte në atë aspekt diçka që shkonte e të hapnin dyrët e ta prisin apo të kishte diçka të veçantë për profetin Muhammed sallallahu alajhi wasallam. I ulet ke koka atij djaloshit, ja ve dorën mball dhe e shikon gjendjen e tij e i lutet Allahut azza wa jalla që ta shërojë për kur e shikon që ajo është keq. I thot që pranoi Islamin. E tregimi është i njohur. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me Ebubekrin në Medinë se kanë njoftë ato shumë për njerëz janë drejtuar Ebubekrit. Nga që e kanë parë Ebubekrin me thinja, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë pa thinja. E kanë kujtuar që ai me thinja është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se thinjat janë shenjë të cilat tregojnë pak më i moshuar, duke ditur që pejgamberi ka qenë më i madh se Ebubekri 2 vite në mosh, edhe kujtonin që meqense pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është më i madh, është ai me thinja në kokë. Dhe janë drejtuar Ebubekri, ja bënte me shenjë ky është, pra me gisht ky është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po ti ishte punë e veshjes do dallonin ato se kush ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po kështu edhe në shokët e vet. Ka ndodh shpeshherë që nuk e kanë njohur se kush është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kanë ardhur delegacionet dhe fiset, edhe vetëm kur e kanë parë që ishte në xhami si imam. Kurse kur ulej bashkë me shokët, ulej thjesht dhe nuk e dalloje, nëse ishte një hark, një mezhlis, nuk e dalloje se kush është dhe ku është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra i thjesht si gjithë të tjerët. Përveç asaj që xhami ishte vendi i imamit dhe kur kthehej, dallohej që imami është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu e porosit të dërguarin që ai të ketë rolin e këshilluesit për të gjithë pa përjashtim. Për shembull, po. E urdhëron që ti këshillon hipokritët. Nisa 63. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Jan ata të atillët që vetëm Allahu e din që, se çfarë kanë ata në brendinë e zemrave të tyre. Çfarë ata fshehin? Hipokritët ishin ata të cilët në anën e jashtme e shfaqnin besimin, kinse, ndërsa në brendinë e tyre kishin mosbesimin. Prandaj Allahu e filloi ajetin thotë, janë ata të tillët që Allahu din çfarë ata kanë në zemrat e tyre. Fa'rid anhum, shmangu nga ata, mos u lshon provokimit e tyre, mos bjerën provokimit e tyre. Wa'idhhum, ndërsa këshillën mos e ndal. Këshilloi ata. Wa kulluhum fi anfusihim qawlan baligha, dhe çdo herë duhet të jesh i bindur, i bindshëm. Kur drejto, kur ju drejtohesh atyre, do të jesh i bindshëm dhe me këshillat e tua. Largimi prej kësaj fryme të drejtë. Addu aleha bin nawajidh, pas rrugës time dhe pas rrugës tyre halifëve të drejtë, kaponi fuqishëm me dhëmball, në mënyrë figurative. Do thotë kur njeriu dëshiron diçka me kap fuqishëm dhe mos me lshu, nuk e kafshon me dhëm të përpara, po e kafshon me dhëmball. Domthon, sikur ti thosh të kam kap dhe nuk të lshoj. Ashtu thot pejgamberi sa, gjithata të cilët e dëshirojnë shpëtimin, gjithata të cilët dëshirojnë me qenë të kursyen prej këtyre problemeve dhe belave, le të kapen pas rrugës time dhe rrugës së prisave të drejtë, Abubakrit, Omerit, Uthmanit dhe Aliut. Nëse dëshirojnë me kursy veten prej problemeve. Dhe kjo është ajo një prej atyre këshillave emocionale prekse që edhe Irbad ibn Sarije tregoi, tha nuk mbeti asnjëri prej neve i pa për lotur. Hadithin të cilën transmeton Enesi radiallahu anhu, thot një dit pejgamberi alesam në mbajti një kshil, thot nuk kam pa ndë një kshil matë foqeshme dhe matë prekshme se sa atë dit, tash është përjetimi i Enesit, a ishte përjetimi i Irbadit për një rast tjetër, thot në tha pejgamberi alesam, lau ta'lemune ma'lem,
sikur ju të dini çka unë di, pa, sikur ju të dini çfarë unë di, çfarë pejgamberi sa, la dahiktum qalila. Kishit me qesh më pak. Wala bakaytum kathira, dhe do të çanit më shumë. Qala fa ghatta ashabu rasulillahi wujuhum lahum khanin. Fat pa shumë prej shokëve të pejgamberit i mbuluan fytyrat e tyre me rroba dhe filluan me çajit. Ata kështu e kuptonin seriozisht këshillat e pejgamberit alayhis salam, shokët e tij. Dhe sa nevojë të madhe kemi nevojna për kësi këshillues të sinqert. Sa nevojë të madhe kemi për këto këshilla që neve na bojnë të reflektojmë. Ato këshilla që neve na bojnë që të ndryshojmë, që të provojmë, që të ndryshojmë gjithë ata të cilët për një moment kanë lajthit apo kanë largu pak prej gjadës dhe prej rrugës së drejtë. Për çdo ngjarje, sado e vogël që ka ndodhur, ka urtësi. Prandaj edhe janë shkruar shumë ngjarje në historinë islame. Këto ngjarje janë ruajtur me besnikëri, pasi që shpalosin historinë e Muhamedit alayhi salam dhe të muslimanëve. Kështu ka thënë Hoxh Mustafa Tërniçi në emisionin Kalendar Islam, derisa kanë filluar të flasin për një muaj tjetër Hijri sipas kalendarit Islam. Ngjarjet janë të ndryshme, ndodhjet janë të ndryshme. Brenda këtij muaji kemi për shembull atentatin që u bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, domethënë edhe në jetën e Medinës profeti sallallahu alaihi wasallam ka përjetuar probleme të llojit të atentateve, të eliminimit fizik, siç do të përmendim inshallah nëse do të kemi mundësi, por nëse do t'i marrim me renditje, për shembull nga ngjarjet më të para, kemi ngjarjen e ekspeditës ushtarake që quhet Dhil Usheira. Në këtë ekspedit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marr vet pjesë dhe ka ndodhur pikërisht në muajin Xumada el Ula, që është muaj ne sapo kemi hyrë në muajin Xumada el Ula për këtë vit, domethënë, edhe në vitin e dytë të Hijretit, në fillimin e jetës së Medinës, në fillimin e jetës sapo ishin shpërngulur nga Mekka në Medinë, ku pejgamberi alayhi salatu vesselam dha kushtrimin që kush ka dëshirë të vijë, domethënë, të formohen, u formu një qet prej 150 vetësh, një transmetim thuhet që janë mbledhur 200 vet. Në natyrën e ekspeditave ushtarake të luftës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, po të shikojmë me vëmendje, ai nuk ka sulmuar shtete, nuk ka sulmuar perandori, jo për faktin sepse ai nuk mundte dot. Jo, kemi do të vinë inshallah në muajt e kalendarit hënuar ngjatë ndodhi ku janë përballur muslimanët me perandorin romake, perandorin bizantike, perandorin bizantine, pra Roma e romakët e lindjes si quhet. Edhe me ato janë përballur. Edhe normal, problemi ka filluar fillimisht nga vet ata gjithmonë, do t'i vi radha me lejen e Zotit. Mirë, po shikojmë, nuk është puna e mundësisë. Sa mund të më lidhen njerëz dhe mund të përballesh me perandori të ndryshme. S'është ky problemi. Pejgamberi alayhi salatu vesselam, mesazhi i tij, misioni i tij, qëllimi i tij, synimi i tij nuk ishte të sulmonte njerëzit, por të mbronte të drejtat e veta. Do të fillonte jeta në Medinë nga fillimi. Duke qenë se gjithçka që ishte lënë në Mekë nuk shpresohej të merri. Jo sepse domethënë nuk ju lejohej atyre, por sepse ndoshta nuk do të kishin mundësi. Mirë po ja që koha tregon se hapësirat vinë. Mundësitë vinë. Ndoshta nuk janë të shpeshta, por vinë. A duhen shfrytëzuar këto hapësira? Po mund të shfrytëzohen. Duke qenë se realiteti që në fillim në zanafillin e vet, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ia përçoi mesazhin sahabeve që do të fillojë një jetë e re, normal me vështirësi, me ngushtica të ndryshme, mirë po, tashmë ne nuk kemi detyrë që të kthehemi në Mekë dhe të konfiskojmë gjithçka që na kanë marrë ato me fjalë në konfiskimin e tyre të parë. Dhe këtë e vërteton çlirimi i Mekës, që ka ndodhur shumë më vonë. Në vitin e 8 të Hijretit, kur u futën muslimanët në Mekë, pejgamberi alayhi salatu vesselam u kthye përsëri në Medinë. Nuk kërkoi tokat e veta, nuk kërkoi shtëpijat e veta. Vazdojmë tutje shikues të nderuar, tani është koha që të ndjekim së bashku përmbledhjen nga emisioni i drejtë për drejtë së premtes mbrëma për tejtë të rimës, të cilin e realizuam me hoxhën Ekrem Avdiu. E ndjekim. Ta motivimi për gjona më të larë këta e bën njeriun më të qëndrueshëm, e bën madje më rezistent edhe ndaj këtyne forcave të erta cilat e tërheqin ka e keqja, u reziston atyre më fuqishëm për arsye se ka motiv. E kemi përmend disa herë gjatë emisioneve të kaluara, njeriu i cili ja ka qitë synin xhenetit.
Kjo është një motiv jashtëzakonisht i fuqishëm duke e patur parasysh se xheneti është destinacioni final. Pra gjanat menor me larg pamësi. Po, për te i ti nuk ka diçka, do më thonë e ke lidh motivin tënd me diçka që është e fundit edhe përfundimtare, finale. Atëherë krejt ato çka të ndodhin kalimthe, është letë të përbalohen, edhe krejt ato tërheqje nga mrapa ose anash, cilat eventualisht mund të shëndrohen në pengesa, për të mos lënë ty, për të mos lënë të rrugtosh në drejtimin e duhun për të realizu synimin tënd, krejt ato bëhen pengesa të i kalueshme. Pse koha që e ikën shpejt është lajmë i keqë? Po jo, nuk është lajmë i keqë, sa është lajmë serios. Po mund të bëhet lajmë i keqë nëse e lëmë të ikën, për shembol. Aeroplani fluturon shpejt, kjo nuk është lajmë i keqë, është lajmë i mirë. Mirë po, nëse dikush ka për të fluturu në një destinacion të caktum, edhe rinë në kafeterit të aeroportet, e nuk i përgjigje thirjes për të shku, për të hypë në aeroplan, edhe kur ky këthjelët edhe këndelët, aeroplanive që është njës, atëherë njësi aeroplanit për te është lajmë i keqë. Pse se i ka ikë, ne themi më iku aeroplani, ose më iku treni. Aeroplani kur nuk ikën, por aji cili... Ne vonohemi. Aji cili ka për të hulltu, aji nuk shkon me kohë. Dhe koha është e këtilë, pra, në qdo qast prej kohës son, ikën, madje ikën pa këthim, se aeroplani me të ikë, kushtimisht, vjen aji tjetëri dhe egziston një far kompenzimi. Mirë po koha që ikën është e pa kompenzueshme dhe pa riparueshme. Qësht me ka një pilot i mirë në këtë rast? Tash, koha është kapitali jonë, bujar. Realisht, Allah i madhruar, kohën në e ka dhonë si begati shumë të madhe, e gjdo begati e kemi një kosisht edhe sprovë. Do thënë, ne jemi në provim me cilën do begati. Për shambull, thotë rijalun, sadeku ma ahedullahe alej. Burra të cilët atë besë që ja kanë dhonë Allahut, e kanë mbajt me sinceritetë. Nuk kanë lujt për asë një milimetr nga qëndrimi që është dasht me embajt. Cilën besë? Po cilën besë ja kemi dhënë Allahut fuqiplot? Besa që ja kemi dhënë Allahut është fjala jonë La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E kemi pranu hyjnin edhe autoritetin edhe zotësinë Allahut për mbi neve, që ne t'jemi robërit e ti, a i t'jetë zotë i ynë. Ne t'jemi shërptorët e ti, a i t'jetë i adhuruar i ynë. Që ne t'punojmë me atë që Allahu kërkon prej neve, dhe në formë, po edhe në esencë, konform asaj me çka ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Një prej shenjave apo mrekullive më të mëdha të Muhamedit alaihi salam është shpallja e Kuranit nga Zoti i Madhërisëm. Për këtë argument ka folur Hoxhi Ismail Bardhoshi të shtunën brama në emisionin Dëshmitë e Profetësisë së Muhamedit alaihi salam. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an, rusulan mubashirin wa mundhirin li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Ne kemi dërguar të dërguar si përgëzues dhe si paralajmërues, në mënyrë që njerëzit të mos kenë arsye para Allahut të lartësuar pas dërgimit të profetëve. Ndaj profetët kanë patur shenja të jashtëzakonshme. Siç e fakti për shembull Ibrahimi alayhissalatu wassalam u flak në zjarr. Popullit t'i e flaku në zjarë, dhe zjarën nuk e dojë, Allahu lartuar e bëri të ftohë dhe shpëtim zjarën për Ibrahimin a.s. Salihu a.s. me lejën e Zotit, për Allahu subhanahu wa taala si shenjë për Salihu a.s. zori një deve të madhe nga shkëmbi. Shkopi i Musait a.s. u këthyë në gjarë për gjigantë, më në gjërat të jarëzakonqme. Isai a.s. gjallë të vdekurit me lejen e Zotit, shëronte lebrozët, shëronte ata që kishin lindur të verbër, shëronte të sëmurët me lejen e Allahut të lartësuar. Muhamedi a.s. solli mrekullinë e çarjes së hënës, solli mrekullinë e Kur'anit, uji gufonte me të madhet ndërmjet gishtrive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E Allahu subhanahu wa taala e ka urdhëruar profetin e tij, profetin Muhammed në Kur'an, që të thot njerëzve, të thot njerëzve se nuk zotron të dijen e fshet, nuk e dijen e gajbin, se nuk ishe ndorë thesaret e qejve dhe tokës, thesaret e gjithësis, dhe nuk ishe afsi të vepron të në gjithësi,
dhe të jep të njerëzve çfarë kërkonin ata, apo të jep të tregonte atyre shenjat që dëshironin. Gjithsesi nuk ishte dorë profetit. Dhe gjithashtu të tregonte atyre se nuk ishte melek. Pra kishte nevojë njerëzore, kishte nevojë për të ngrënë, për të spir. Por Allahu i lartësuar për t'i vënë provë njerëzit, i dha si shenjë më të madhe profetit Kur'anin, fjalën, librin. Dhe një nga arsyet pse që libri është se duhet të ishte një shenjë që do të vazhdonte. Se ummeti Islam do të vazhdojë deri pak para ditës gjykimit. Allahu i lartësuar thotë: "Inna sha'nunazzil 'alayhim min as-sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in." Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam bëhi merak dhe kishte interesim të madh që njerëzit pranonin Islamin. Dhe Allahu i lartësuar thotë: "Mbase ti do shkatrosh veten tënde nga halli, pikëllimi, pse njerëzit nuk po besojnë?" Se ishin fillimet e Islamit dhe njerëzit nuk rendin me besuaj shpejt. Allahu i lartuar thot, po të dëshironim ne, do të uzbrisnim një shenjë friksuese, që të detyronte dhe të ulin kokat edhe të besonin, të nështruar dhe të përullur. Por Allahu deshit i vinde në provë njerëzit. Vazhdojmë tutje. Në emisionin Zëri Arsyes kemi folur me Hoxhën Kushtrim Kelmendi për kujdesin që duhet ta kemi përballë farefisit. Hoxha tha se ruajtja e lidhjeve farefisnore është ibadet dhe obligim prej Zotit. Ai gjithashtu tregoi edhe disa mënyra të kujdesit ton ndaj farefisit. Se përket se kush e përmban lidhjen farefisnore, kanë thonë disa dietare përmban për disa mendime, do t'ja përmendi, vetën tri për këtore do t'ja përmendi. Mendimi parë, kanë thonë që e përmban fakt prindrit, gjyshit edhe malart, femit, me thonë femit, nipat edhe të poshte, halat, dajalart, tezet edhe agjalart. Në kjo mendimi parë. Dërsa mendimi dytë i përfshin të gjitha ata të cilat faktikisht trashigohen, edhe pse kjo është mendim shumë i dat, parasysh ngushtë. Po, më thonë shumë më ngushtë parasysh në këtë rast i përjashtohen hallat edhe tezet. Ndërsa ky mendim nuk qëndron. Ndërsa mendimi i tretë edhe më i saktë dhe më i vërtet është se faktikisht lidhet me mendimin e parë, por është pak më i gjatë, se faktikisht i përfshin të gjitha ata të cilët i përmendëm, por duke i përfshi faktikisht edhe fëmijët e agjallarve, thmit e tezeve, thmit e halëve, thmit e dajës edhe kështu më radhë, më thonë ata të cilët jonë generatat e tjere. Njerëm nuk duhet të injëraj asgje pej veprave të mira, për ashtu se Zotin Madhëshëm ashtë shumë ne ka hapor mëndësit e veprumit dhe veprave të mira, sa që jonë të pako fjeshme, e kështu që një pej tëre është jashtë zakonisht nëse mas paku, nëse nuk e marim në atë kuptimin fetar, spaku njëri nëse e merë në atë kuptimin moral, pa dyshim me vizitu të akme me të vetë, është një knatësi jashtë zakonisht e madhe, ku njëri shkon edhe e hapë derin të afrme të ti, edhe e shenë në ftyrën e ti gëzimin dhe knatësin të cilën faktikisht kje shku dhe kje vizitu atë afrme të tanë. Realisht, më thonë, kjo është një knatësi që Zotin Madhëshëm me këtë gëzim mundet me ja kompenzua njëri pe gëzimeve të ahiretit. Kur njëri e din që këtë vepër, domthonë, mban lidhshmëria ose mbajtja e lidhjeve farefisnore, do thotë mbajtja e lidhjeve, domthonë, me Zotin e Madhreshëm. Edhe pra te kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë se Zoti i Madhreshëm, pasi që i ka krijuar të gjitha krijesat, e ka krijuar gjithashtu edhe mbajtjen e lidhjeve farefisnore. Edhe do të thonë që lidhja farefisnore është e lidhur për arshin e Zotit të Madhëshëm. Dhe ka thonë, ai i cili mban lidhjet farefisnore e ka mbajtur lidhjet me Zotin e Madhëshëm. Ai i cili ka ndërprer lidhjet farefisnore e ka mbulon i ka shkputur, ai i cili ka shkputur, do thonë, lidhjet farefisnore, do thonë i ka shkputur lidhjet me Zotin e Madhreshëm. Kështu që nuk është një çështje e thjeshtë, por padyshim se kjo na motivon akoma më shumë që sa herë që ne e vizitojmë dikon, faktikisht ne nuk kemi lidhje vetëm se me të afërmit ton, por një kushtesh para së gjitha që kemi lidhje me Zotin e Madhreshëm. Të ndërur të leshikues, kjo ishte e tëra asaj përket emisionit të sotëm Kolazh Javori. Faleminderit që na ndoqët. Mirëmbetje.